Rreth 28% e familjeve shqiptare rezultojnë me borxhin në pjesën e parë të vitit 2018, në një kohë që kredia konsumatore është rritur me 5%. Sipas raportit më të fundit të Bankës së Shqipërisë, problemi është fakti që niveli i shpenzimeve është rritur më shumë se sa niveli i rritjes së të ardhurave. Nga vërejtimi i kryer nga kjo bankë, rezulton gjithashtu se aftësia paguese e buxheteve familjare është përkeqësuar nëse krahasojmë me një vit më parë. Në bazë të raportit, rreth 30% e familjeve shqiptare në pjesën e parë të vitit kanë marrë të paktën një lloj forme borxhi për të shlyer detyrimet e tyre. Përgjithsisht, familjet shqiptare janë detyruar të marrin kredite vogla për të përballuar shpenzimet bazë. Madje në mjaft raste, familjet përdorin overdraftin, duke tërhequr nga bankat më shumë para sesa ata kanë në të vërtetë në llogari. Nga ana tjetër, shtimi i numrit të përdoruesve të kartave të kreditit ka sjellë shfaqjen një tjetër mundësie për të marrë borxh. Vetë raporti i Bankës së Shqipërisë thekson se 40% e familjeve që kanë marrë borxhe deklarojnë përkeqësim të aftësisë së tyre paguese. Rritja e nivelit të borxhit nga familjet ka ardhur si pasojë e rënjes punësimit. Vërejtimi i gjendjes financiare dhe huamarrja e familjeve tregon se gjatë 6 muajorit të parë të vitit 2018, numri i punësuarve ka shënuar rënje në terma vjetore.